dhe saj në Vlorë. Dhurat nga kjo qeverisje, edhe këtu në Vlorë. Vlora e bukur, sigurisht shumë e bukur, por refreni i cilës janë vrasjet, janë atentatet dhe fryma mbahet pezull. Kush e ka rradhën? Sepse politika korruptive, këtë i ka bërë këtij qyteti krahas atyre që tha kryetari i partisë që i parashtroi sakt. Ne duhet luftojmë që të fitojmë besimin dhe bashkimin me rinin, cilën me përdhunë e largojmë duke i vrarë shpresën dhe tarfjet. Ne duhet luftojmë, fitojmë besimin dhe bashkimin me fermerin shqiptar, prodhimi cilit sot shkon për dhjam qeni, sepse i përçmohet puna nga ana ekonomike dhe nuk mbështetet. Ne sot duhet luftojmë që të fitojmë besimin dhe bashkimin me intelektualët, me mësuesit, me pedagogët, me mjekët, të cilët i përqeshin dhe i tallin këta patronazhistët dhe dallkaukët e administratës shtetërore sot komanduar nga Rindja. Ne duhet fitojmë besimin dhe bashkimin me çdo njeri, me çdo burrë dhe grua, i cili e ndjen fort në jetën e tij që është goditur në thelbin e familjes, në thelbin e ekzistencës, në thelbin e ardhmes. Sepse kam thënë dhe përsëris, Edi Rama e dështoi Shqipërinë në shumë aspekte, dështoi arsimin, dështoi shëndetësinë, dështoi ekonominë, dështoi Vlorën, Elbasanin, dështoi të gjithë vendin. Dështoi kombëtarizmin, sepse është aleati i Vučićit, dhe na takon ne, duke nisur të frymëzuar këtu nga Vlora, të shpërndajmë organizimin ton dhe frymën e fitores. Sepse historia ndodh gjithmonë çuditërisht në Vlorë, na thret që ajo të shkruhet sot dhe të shkruhet nga ne me frymëzim, duke nisur nga ajo që quhet e pamundura, nga Vlora, për ta bërë triumfuese Partinë Demokratike pikërisht këtu në Vlorë. Koha, dashur demokrat, qytetar, nuk pret. Ne duhet përshfaqim kudo organizimin ton politik, aksionin ton politik, por dhe ide dhe vizionet tona, ide dhe vizione që dashurojnë këtë vend, ide dhe vizione që zhvillojnë këtë vend, ide dhe vizione ku çdo qytetar e ndjen që është i rëndësishëm, e ndjen që familja e tij do bëhet e lumtur, që ky vend është i begat, që Shqipëria nuk i takon një sekti, por i takon të gjithë shqiptarëve. Dhe këtë aksion ne duhet ta stimulojmë si organizatë politike e strukturuar, e pjekur, që e dinir çdo thot përgjegjësi për të marrë fatet e vendit në dorë. Prandaj kërkesa ime është e drejtë për drejtë. Ta angazhojmë, komunikojmë me qytetarët, ata na presin. Kjo është sfida jonë dhe ne duhet ta vazhdojmë, të vazhdojmë luftën tonë për t'i dhënë liri liderit ton, Sali Berisha, sepse Tomi e tha shumë mirë. Është i burgosur i politik i regjimit, dhe lufta jon për liderin ton është simbolika politike më e fort e Partisë Demokratike dhe e luftës ton ndaj këti regjimi. Dashur miq, dashur demokrat, dashur vlonjat, mirë se vini në luftën tonë për një Shqipëri të lirë dhe të drejtë. Unë kam besim të duraja juaj, kam besim të angazhimi juaj. Jam i bindur që bashkë do fitojmë. Dhe në qënë se rastis që t'jemi në ditë shenjta, ku fjalët kanë shenjtërinë e tyre, ku organizimet kanë shenjtërinë e tyre, sepse jemi në një muaj madhërisëm, siç është muaji i Ramazanit,
i uroj agjërim të lehtë dhe të pranuar të gjithë besimtarëve dhe me besimin në Zot, në familje, me besimin në Partinë Demokratike, keni bindur që ne do fitojmë. Rrofë që ju, rrofë Partia Demokratike, rrofë që një kënjatës, rrofë Flora. Faleminderit.